Rusia po përgatitet për konfrontim ushtarak me perëndimin brenda dekadës së ardhshme dhe mund të ndalet vetëm përmes fuqizimit ushtarak. Paralajmërimi vjen nga shërbimi sekret në Estoni në mesin e shqetësimeve që kanë përfshirë Europën për një braktisje të mundshme nga aleati kryesor i NATO-s SHBA. Një sër zyrtar perëndimor po i bien këmbanave të alarmit lidhur me një kërcënim ushtarak nga Rusia ndaj vendeve të kaut lindor të aleancës, duke i kërkuar Europës të riarmatoset. Kreu i inteligjencës estoneze tha se një konstatim i tillë bazohet tek planet e Rusisë për të dyfishuar numrin e trupave të stacionuar përgjatë kufirit me Finlandën dhe shtetet baltike, Estoninë, Lituaninë dhe Letoninë. Rusia ka zgjedhur rrugën e konfrontimit afatgjatë dhe me gjas Kremlini po përgatit një konflikt të mundshëm me NATO brenda dekadës së ardhshme. Nga perspektiva e tyre, kjo mund të nënkuptoj një aksion ushtarak të drejt për drejt ndaj shteteve baltike ose diku tjetër. Si pas ti, ka pak gjas që Rusia të ndërmarë një sulm ushtarak ndaj NATO-s në periudha fatshkurtër, pjesërisht për faktin se duhet i mbaj trupat në Ukrainë. Nëse nuk përgatitemi atëherë gjasat për një sulm rus kundër vendeve të NATO-s do të jenë më të larta. Përsa kohë lufta në Ukrainë vazhdon, edhe nëse do të mbetej në një pikë të vdekur gjatë vitit të ardhshëm, Rusia do të duhej të investonte trupa në mënyrë që të mbante territoret e pushtuara. Estonia dhe shtetet e tjera baltike kanë rritur shpenzimet ushtarake në 2% të prodhimit të brendshëm bruto, pasi Rusia aneksoi Krimen në 2014-ën. Dhe aleatët e NATO-s se kanë shtuar pranin në këto vende. Gjermania planifikon të stacionoj 4800 trupa të gatshme në rajon deri në 2027-ën, në të parin mision të huaj të përhershëm që prej luftës së dytë botërore.